Doja një analizë në minuta që kemi në dispozicion të kësaj interviste, zoti Gjana, edhe përsa i përket luftës, dinamikës, se si po zhvillohet lufta në Ukrainë. Duke marrë shkasë një deklaratë e fundit e presidentit francez Macron, i cili ka thënë se aleatët janë pajtuar për furnizimin me raketa të Ukrainës. Duke patur parasysh si është realiteti dhe si po zhvillohet atje, dhe duke patur parasysh dhe deklaratën e Macron, thënë kjo nga presidenti francez, një prej vendeve kryesore në furnizimin ushtarak të Ukrainës, çfarë përmasash merr dhe çfarë pasojash do të kishte nëse do të furnizohej me raketa? Nëse do të furnizohej me këmbësor, jo vetëm me raketa. Atëherë çfarë do ndodhte? Kjo është pikrisht temi skenari i keq i muajve apo viteve në vijim. Mesazhi apo thirrja e presidentit Macron në fakt nuk është spontan, s'mund të jetë spontan, sepse nuk e bëri gjatë një bisede jo formale, duke ngrënë një drek apo duke shëtitur diku, e bëri në një summit të dedikuar Ukrainës. Historikisht kuptohet kohezioni brenda NATO-s, pozicioni i Francës me vendet e tjera, Shtetet Bashkuara, Anglia sidomos, por dhe të tjerat. Do njëherë Franca ka qenë në një kontrabedal, ka qenë gjithmonë një pozicion jo domosdoshmërisht në të njëjtën rrymë dhe frymë me anëtarët e tjerë. Po kjo deklaratë nuk është e tillë, pa çka se vendet e tjera këtë e kundërshtuan. Këtu kemi një mesazh shumë të qartë për shumë aktorë. Mesazhi është ky: për vendet e NATO-s është mesazhi që bëhuni gati, përgatituni, sepse gjërat nuk po shkojnë mirë. Dhe kjo është mesazh për të gjithë vendet, për të vogla, të mëdha, ato që kanë industri ushtarake, ato që nuk kanë. Mesazhi i dytë është për Rusinë. Dhe themi një sinjal që ju keni bërë disa llogari, por që bëjni mirë, domethënë, dhe ndoshta për disa gjëra sa nuk është akoma shumë vonë, ndroni temi qasje dhe ndroni strategjin tuaj, ndoshta gjeni një mënyrë për të vendosur paqen pa çka kësaj që ndodhi. Dhe mesazhi i tretë, unë do ta quaja domethënë më tepër pozicionimi apo roli i tretë, domethënë i Macronit, është për të lëvizur disa dinamika, për arsyet se ndoshta pas 7-8 muajsh të dinamika mund të ndryshojnë. Nëse Shtetet Bashkuara do kenë një leadership të ri, nëse disa nga vendet evropiane do kenë një politikë dhe një qasje të re, dhe presidenti Macron, duke menduar që është një arkohë 7-8 muajsh, hodhi këtë deklaratë që është deklaratë e fortë, do është deklaratë e fortë në aspektin ushtarak, diplomatik, gjeopolitik, është një futja e forcave ushtarake në teren, ajo është NATO, do të thënë de facto, aktualisht de facto dhe de jure, do të thënë aktualisht de facto NATO është përfshirë në këtë luftë. Do të thënë nuk mund të mbyllim syt dhe mos shikojmë mbështetjen e dhënë, nuk mund të mbyllim syt dhe mos shikojmë trajnimet. Dhe kjo, do të thënë në mënyrë jo formale mund të bërë për të trajnuar, për të bërë, por de jure dhe në mënyrë publike NATO nuk është futur në luftë me Rusinë. Në aspektin e deklarimit që ne jemi në luftë me Rusinë, kjo nuk është bërë. Kjo duhet kuptuar që edhe mund të ndodhë. Kjo mund të ndodhë dhe të gjithë duhet të marrin një pozicion dhe të marrin masat pasaj. Diçka e fundit që mendoj se ka nevoj për një koment nga ju, një analiz nga ju, zoti Gjana, deklarata që ka bërë Erdogan për mes një video mesajji, cili është vetë ofruar se është i gatshëm që t'i ullë palët në dialog për saj përgën. Në fakt nuk është hera e parë që Erdogan vetë ofruar duke marë rolin e një ndërmjetësi. E vërtet, presidenti Turqisë gjatë saj periude, jo vetëm 2 vjeçare, ndoshta edhe pak më herët, është përpjekur të e temi të luaj një rol të tillë, pa çka se është pak roli vështirë, do thoje i pa mundur,
di që, le themi, ndoshta edhe opinioni publik e ka ndjekur, marrëdhënia e tij me Putin ka patur shumë luhatje, nuk është një marrëdhënie e mirë, ose gjithmonë që ka qenë në nivele optimale, herëherë ka patur shkëputje, ftohje me radhë, por ndoshta për arsye të ndryshme, dhe Putin është munduar të mos ta shtyjë në frontin le ta quaj e NATO-s plotësisht apo perëndimor, se Turqia është antare NATO-s, por ta mbaj, le të themi, disi një kanal komunikimi për çdo rast. Por që nuk mund të thuhet që marrëdhënia mes dy presidentëve dhe mes dy vende është në një nivel shumë optimal apo për më tepër e mundur për t'i ulur. Kuptohet që kandidati dhe ish presidenti Trump deklaron që unë mund ta mbaroj luftën për 24 orë, e cila do ishte fantastike, po të ishte vërtet. Dhe ndoshta jo në këtë nivel, po dhe ulja aktorëve për të gjetur paqen, kërkon pak më shumë se sa vetëm Turqia dhe presidenti Erdogan, mund të jetë pjesë, mund të ketë kontribut, po kërkon pak më shumë aktorë, dhe nuk e di pa çka se mund ke disa hipoteza këtu për aktorët, por që plotësisht nuk do isha e sigur që kush do ishin këto aktorë që do ta bënin mundësimin e kësaj tryeze, e cila do të lehtësonte shumë dhe do të çliront të fakt nga ky ankth të gjithë kontinentin. Ju falenderoj shumë zotë Gjana për intervistën në CNN.